Ne diyorsun oraya? Rektör görüyor. Me kohë kam dëshamë një. Tam. Edhe unë do me hynë besedinje me ty për një problem, si ma tha. Ta. Qofë se ti mbetosh se keme me më një mu, e unë të betohëm që të dushti se kam e të një mu. Sa do me të një mu? Unë do me një mu për vota, unë jam i vlejgjurit. Kosh me jetë, unë jam të dy për veti. Sa të posh? Jo më për vjetë ti kje për ata se ti s'ke marrë fotografi. Jo për vjetë ti, po dë vla! Shumë bukur. O, në kam të hyrë për mikë. O të bëjë për hytë dhe në kësa përgjizë. Par tjetër. Sa herë du t'ju një mojën juve? Ti... Sa herë du t'ju një mojën juve të 7 vjetë? Edhe sa herë... Pyti, sa herë më kanë një mu këto mu të 7 vjetë vetëm kanë vu kamen në fytë. On po të thamë këta. Edhe jamun sej që kur ka arë në 2015-ën vlajët zënëzëni për kryetar bashkije, unë kam bën luftë madhe. Kam bën luftë madhe. Edhe sot kam 3 vetë smurë në shtëpi, unë s'kam një ekonomike. Kam 3 smurë. S'ke një ekonomike? S'kam një ekonomike. Atëherë unë nuk e akuzoj vllain tën, se vllajet nuk njef mu. Unë akuzoj tjetër kam. Këtë mes, jam të hyjon. Edhe ti nuk ke punë, as me vllain tim, as me Lulin, as me Hasan, as me ne. Ke punë. Me mua edhe me shtanë se jem të hindërëzantë. Unë më të betu, në qëtë dushtë. Ja, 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 nuk, s'ka, unë, nuk, kash, punë betimit e, unë, nuk. Një jetë për betime. Më vlidhë, në qëtë dushtë. Dhe mu ma kanë bënë, në qësë ja kanë bënë dikuj pa drejtësisht, mu ma kanë bënë pa drejtësisht, unë kam shenë para 10 vjetë vetë në punë, në punë kam shenë para 10 vjetë vetë në tukë të në nësjashti, o bitë shtetë nërë, më kanë hekë mu, ka 10 vjetë, në shkollë men, ka 10 vjetë, që më kanë hekë mu, edhe mas 10 vjetë, po në adalë kësë po pagu i ke dikush tjetër, po mi e mon keshë, të ti pëse po më hekë, pëse po më hekë mu. Të ishte qofë se ti. E shikon tërsi. Ma, pa, a kam drejton të shti unë për marrë të menimin tamë. Unë kam drejt që të rima me këtë parti, jumë kiri ba me i këtë partije. Se babe babzysh, unë i kam po socialista. Babe babzysh, unë më gjenë e ribahimit. Po, hadi. Bukër, këto vetë më kam dydenu më unë, se më ulegu nga partija juj. Këto më kam dydenu. Unë e... Pa. Unë... Si mos pjemë unë i revoltuum, ma, pa? Je i revoltuum, e ke plëtsysh dhejt nuk ta jem të rafan për më të justifikuum në logu. Ja, nuk ka të flasëm raditet, nuk jena ta ku njëthime, sepse njerëzina. Ka gabu vlajime, ka gabu e tjetë i shashtë administratore. Jo, nuk pasëm që ka gabu vlajet, vlajet së njef mu. Mirë, në kuptime saj, unë e mora për sipër, thash edhe herë, unë me shetë zorë, unë e kras, kafes kam pi. A kupton? I thash ja. Ja, ja, nuk ka. Nisi, unë i thash ja. Nuk kanë këtë komunë, kanë këtu për këtë. Tani edhe herë, unë me Lulën kam raporte tjera, unë me shet burr hidrozon. Unë vet. Kur hidrozon vet, kam më ndal nesër provë më thamë atë legend. Atë tek, s'besoj se do ma thush, se do ta. Jo, jo, nuk. Jo, jo, kuptimin e fjalës. Unë kam drejt për drejt. Ti më morë përsipër shet punën, nuk ma bënë. A më kupëtën që thamë? Po, jem të të morë. Unë thamë, nuk jam futë në këtë gjana në thëllësi, se kam shku dikuj, i kam thonë, ma e votën, mas ma vetë, falem dhejtë, gjithë se si ashtë drejta se cilit nuk... Një gjë, unë nuk e shikoj për kryte dy djemve, se kam dy djemë. Nuk e shikoj ashtë tjetën, se s'më ka dhanë votën, ashtë që eshte e drejta ati. Sëpse unë i thamë, qofë se ti, ma banë qëtë nërë, mu beto, edhe unë pëtë betohëm, se Në të shashtë flak për flak, se s'pun i thamë të gjithë, ta baj nesër, por marrë në mujtë që zhorë, me ta realizu, që këtë bursa të thonë që të eshë, mu beto, mos të bosha, këja më thonë, hale këtu po, ke këtë ti ma legensa ato si kanë kalu, që ka ishë këtë thamë, ti nuk e di se... Ju jeni ju vetë ata që më keni dytëru se unë të largohem. Ju, ju, këtë të drejtë. Unë kam marrë nëmen tim. Nëmen tjetë kujke, po ha. Unë kam marrë nëmen tim.
Po ti kjo ne me në tam me se prap zdo jetem jetë që ti jem Jo, s'ko me na njoft kush ma Po ka me na njoft, one ti kena me njoft se ka me t'lan nomin e kem lan nomin Tram ka Ka tram dhe vota atë njejt shpijet ja kam dhon vishon Tram dhe t'sop, jo ma pak Tram dhaj Sa e të më dhonë këtë rrav? He? Mi e bëgjusën e ty në këtë rrav Për shë zotën, adi që shë mund tësh Sa më kanë bon këtë mu jetë Ti shë nge bërës Dhe sa unë jam për këtë pasë të tej E kupte A e kupte me më thyrë mu në zyre 40 vjeqë burë Me më thyrë në zyre Edhe me më hedhë mu ka Kupte dhe edhe me më hedhë 100 milek Për i vot Si më kanë të blej kilën mish deri Vole punën më shumë, se më shumë për lek votash. Lek marrin ata 500 lek, 500 mijë. Normal, normal. Ne jam thonë që e kam bleuën këtë. Maran, ma beti, shkojnë punë, thotë ti duhet një punë me mojë të vetën e familjes. Are, are të mbën tani jam të shmuën shkiman. Jam plus, un po të fam tek un që shtë fjalë kam më thon shtesh deri nesër në fol bash. Tash ti me një minutë kam të drejtën që të largoj nga këta apo s'kam. Ki. Mo ki. Mo zëni nuk ka shtëm kanë e bash, ha? Po nuk një gjë, nuk një gjë në bashkë. Në kuptimin e saj që nuk ka shtellu gjëja, nuk ka diskutu, nuk ka shtellu manej, a kupton se tash te njëri ka bë gabim me vlerëm. Me njerëz ka bë gabim, ka bë gabim, jena gabim e bëjmë. I ka sot që kanë punu me gjonin, ju ka dhon, i ka punën, kanë punu e janë ti punu kundra. A kupton? Ai vjen jashtë Mos mirë njohës dhe mos mirë njohësi Ate nuk kanë drejtët e fakt Mos mirë njohësi Jo, ashtë dhe ke ana tjetër Ty ke drejtje i revoltumë se s'ke punu Por kanë A kupten qatë drejtë e ka dhe i tjetëri Aj mos mirë njohësi si ka hangër buk 8 vjetë me zhjonin Mi, aj s'ka të drejtë aja është buk shkelem Po unë kam të drejtë dhe kem buk shkelem Kje një të e me krahë të mi Një që njëru edhe gabon gjatë rukëse gjatë jetësa Me gabu të kun Me tre vetë smurë Se ndyrën 2-300 mile kilo se në mujt Me gabu të un Nuk është aspekt normale Me 2-3 vetë Unë kam tre vetë smurë dhe me gabu të un Si komunën unë e kam 100 meter Lërgë shpije Edhe me gabu të un nuk është e drejt Unë për famë dhe e Kam hi për morë kur ka orë zëngjuni Kur ka orë zëngjuni vlejët Unë jam për një që i burë si kam dalë në 2005 majtën edhe e kam qitë që ato e kam thonë ku shka punë me filanin pra ju më dhëtë rrët një hikë edhe unë hika ti në ta martë menja sa më martë menja në ta martë menja po pres të 8 vjetë për i venë punë për zotën në qofë sa të arë dikush tjetër nuk mund të përmisojnë e ma shumë se ka bo gjoni për disa ndakor se ton janë të shikun të resët e vete unë nuk kem të hynë për tonë pukën në përshët punë unë nuk nërhynë unë e thamë që ti personi i takon e drejta dhe mi adhon drejten e unë për të thamë dhe i herë unë që ta nuk kam nërhynë për njerës më bot që ose një bashkise kam nërhynë për nja me e fu i kam thonë zdi gjo mas më përzi vladi i ti punë vetë atje kanë hynë njerëzëm, kanë hynë njerëzëm a kuptëm edhe që ky Buri që saj, që e kam të shamira, e kam pas të shamira vite, se jam marrë me sportin e ajka, e kam pas njëm stranjere, e kështu shoki mirë. Ama! Se sha bon, se sha bon, se sha ka kalu. Qa ki bon të? Hello. Hello, bon. Hello, kam qenë edhe kështë me shnet. Kalu me Se shë ha bërë, se shë ka kalu I diti E i din këto Edhe nuk ka nevoj mi përse i të ma Unë nuk ruhem as nuk tremen Unë i tham që përse Edhe i her Kjo, edhe i Unë të than edhe i her Kja një shtaj, të më rrute kjo Unë jam shumë i revoltu Jum kini, të thash edhe jum kini të drubik për josh Së unë s'kisha i Se për të mi të në heret Jërkon socialista Ju vetën kini të drubik si unë mu lagu për josh Teshti, unë më të thonë... Lull, dhe të përna një realitetin. Unë më thonë të fjallën e parë dhe fëmë i të thash me full dhej nesë... Pe dhe të kanë thonë atë ditë, që më këthi në zyre, ashtë të ti, ashtë kërkona dhe të bëjë bëjë dzerë, kuran, dzerë, bibel, dzerë, sa dushë, ja. Sa vojtë e të më... Ashtë një, më të vogël. Ashtë të bëjë në jamë. Po, më këni largu vetë. Teshti, mua fru, qarë mundësi e këhena në me të bëjë? Mua fru më ne. Në drejtim si po flasun, jo. Jo në drejtim, në drejtim punës, po thamon. Punë stanit, jetë stanit, jetë drejtim, nuk ka drejtim leksh, nuk përmenem leksh në këto.
shajet mirë. Tashti, qofse ti më tha për punë, edhe për punë, për mua zgjidhe më mirë. Edhe kryetori ashtu që, do të shoh për prezente. Atë kam punë, kam thënë punë. Do ta zgjidhim atë punë. Më na shumë qeshur. Nuk po tham vitin tjetër, po tham 7 muaj si vjen me ta zgjidh. Okej, okay. Pa nëse do vëjë dhe po. Me ma shkrujt atë gjithë kretori jetë për në qeshër. A kretori jetë? E dhe i kretori jetë? Jo, i unë s'kam. Po, ke, ke. Jo, dhe i stesh s'kam unë. Ke, po. Vjetë, jo, për mu jo. Për këtë si njërën të unë të. Dhe jetë kretori jetë? A, se dhe tjetë, ata të shrujë, mra, pa koha e të regon. Po. Se si do jetë. Po. Po, dhe i stesh unë s'kam. Po. Ma shkru dyra kretorit vetë, atë me i futë dhe i vullë, ma bini mu. Për që është ma shkru vullë? Më vullu, më vullosë atë. Më vullosë asë nesër. Po më zbesoj mo. Po më besu mo morë. Pa të e fru ti, me fërmosë, me shkrujtë, me fërmosë ti. Gjo, unë nuk kanuve me fru, unë bëjbe, unë nuk fërmosë asë nuk vullosë. Na nuk jena të mojë të shkrujtë. Po, po, me be, vjene të mërë dhe shkrujnë e thu, ky pas ka dhe alimente, unë shku me be, unë jo me shru. Ky pan be, si ti ki me shenë në punë. Se te meriten me shenë në punë. E meritoj. Po. Ta është ti më thuj, Viktor, unë ka merë Viktor. E meritoj, qa, va e... A dhe ta kisha meritua, pa meritoj? Dhe ta kisha meritoj. Se dhe me thënë, unë, lullë ti e di shumë e, unë dhe me thënë jam... Ta është dhe më thuj fjallë për i pare shkojnë, zotëri ti e meritoj, ti duhet ishe në punë. Duhet ti ishe, unë s'pe kërkoj, pra, atë e gabimin s'pe kërkoj, pra, ma gjithë, e mirë. Ja, duhe, kur thot ti e dhe... Po, se ti i din, ti... Shafa... Ti nuk e din, ti i din, A, bravo. Shafa e shtrime Gjavit Alia ke... nuk pritet. Shtmet. Ti e meriton, ti e meriton sot me hymë si po. Shkurt, të shë ata ta thashti. E meriton pas e lejkushe dhe për këta unë jam, je i vetë një person që unë... Ma ka thonë. Ata kam thonë? Ma ka thonë. Shtmet. Ju kam njekë ku kini desh, sa her kini desh. A, po mund si... Edhe kemi njekë për të shti. Njeri. Njeri. Nuk e kërkova, pra, po e ti është jam të e thonë si mua betë. Sa her kini desh, ju, unë ju kam njekë mra, pa. Ti e të thoshe dhe Kur ka orë kjo, e di situatën njërë si ka qenë. Pa. Edhe më jam kuen vision një, që ka morë me si joshtë atë, kam kuen... Jam... Jam koshente e dite, e dite, e në djenit saj. Jam totalisht e bindme se ke drejt se du t'ishe në punë. Për ato halle, për ato probleme që kje dhe për qëllim... Pas ke marë, flamorën e tyne. Për kam, për normal, unë jam me të më. Për normal, po, po. Unë kam dalë hapë të asënë, nuk jam shë. Jema jam të basha kamë. Po jo, jo, jam shë unë për të punë. Pas nuk shë. Jem të basha. Si ta... Si... Si e kemë njimin? Kena ku, ose janë edhe 4-5. Ja. Shton në makin. Edhe 4-5. Me më thonë, Viktora kam shështu që shto më abetin. E në dhvonë bollë vërrit e mija. Unë me këtonë Viktor, unë që shtu, shepo betohem, edhe unë betohem si ta du shti, ndash me krysh, ndash me Bibel, ti me Koran, edhe me thonë që kjo, unë me krysh, i kam shtu në gjep të dyja, me më thonë Viktor, A i marrë që doa pas të fatë për mu? Po. I ka marrë a pas të fatë, se i ka marrë a pas të fatë. A pas të fatë për mu? A pas të fatë për mu? A pas të fatë për ty i ka marrë. Kjo nuk më dënë, po e besën. Kjo e pas ka nevoj mi babo. Jo, jo, i ka marrë, që ku a kam. Nuk e kam. Që ku a kam ndurë. Unë shëmë mëslimat. Që gjenë e ka shku. Jam katër. Që ku a kam e shku, më thamë. Ajë, do pëthu shtim. Na me telefonin. Je sa shkaj. Jo, më tha mua. Sa shkaj. Nej mo, e ka... Jo, e sa shkaj. Qira telefonin. E sa shkaj. Sa shkaj kje. Më beto ti këto. On shkaj kam timin. E tham, beto ma on timin. I ka marrë të gjyja. Po të esëm, ti më bën be, on bëj be, që të pun të baj të realizaj. Aja ndurë të anën, qëftë të ndëshirë të anën. Unë nuk kam marrë. Jo, unë ju bajt bebo, prapë s'kam besim të jo. Kur bajt bebo në shta? Jo, s'kam besim. Kur bajt bebo në shta? S'kam besim. Kur bajt në kërës? E! Në kërës? Jam katolik. Pa unë kam bajt bebo, nuk kam besim. Kur kam bajt bebo, nuk i kam rrë kuj në shafë. E kje bajt bebo, si kam shku bëjt në dhjurë. E kje bajt bebo... Se dhe të vëtej? Ha, me bebo. Dhe i sep? Ha. E kje Unë di vetëm një dishka, po të tha po e vret... Sa njëve për bia së parave, të sëjmë parën e vret... Mea, dhe nuk dhe kushtë të kushtë... Se e mora mi bo be... Se e mora mi bo be... Se e be se zote të para mërë kjo... Se të tha po, ka di e ka i mora... Po se të be, ashe unë i kam bo be dhe kuj, për shta për të baj be, herë dhe shtërë si kam bo be kuj... Asë për...
Lek as për votë. As për lek, as për votë. Që kam bërë dhe të një dhe të A do me ma bërë që po? Në të sytem. Në sytem mori tha, e të kësaj. Nuk kena orë të. Tekse nuk kena të ku mullë këtë për një njëri që nuk e bërë punë. E dhe kena të kësodhë të ku? Po zëna me ta këtë punë? Jo. Tekse nuk kam orë me kryu punë, me kryu rrallë pa thamë ty që shto. Më besë. Unë për thash, më beto, të betohem që da, më që se së betohet në ta, më ka të siri me i muaj në gjepështë, se më vratë ajë zotë i malë se ka zotë, e ka diku, ti eshi binër, nuk kam, jam 60 burë. Jo, as unë me fol në një gjallë. Më ba me kalëzu, më ba me kalëzu, unë se me ka kërë dhe me thonë unë kam një shtëmi këto. Po që është pra? Unë mas më fol në një gjepështë. Në i mutë është. Unë jam të fol me ty morë. Edhe me ne që të në makinë, më ju lështu më apene, si për po, si për jo, si të dukës ti. Po është zotën se një zotë kena. Një zotë kena, ne kena rëtë të përzimë, unë kam përnotë është muslimone mesë. Unë kam grohën muslimone. Më i fjallë në të përzimi, familja jeme nuk e ashtu. Po është zotën se një zotë kena. Këtë bisedë si e bëmë. Venën funksion të familjes tonë dhe mos në apërmendi. Nuk e di kërkush dishtë Për këta t'jesh e binë me t'i t'atë mundë, edhe po e t'gullë për mua vetë këmë bërëzëmë. Që për na e dinë edhe të bërëzëmë. Ti, mana që shuët jemë punë se që ku ndërzoni, edhe unë në ona zyrtore dhe këmë në ona gjokë. Kemë kapë mundë. Për ma të mdhaj s'ki ku me imonë. Gjuni, në s'ki që me po gjuni. Në gjokë, në këmë në të punë. Jo, jo, mos, unë nuk jam gjokë me që u shkërë. Lisa, vëllëm këtë gjo, të gojë lëmë. Mare, mare. Sa vota, sa vota ke? Kam unë i mu. Sa vota? Gjotë në mëjë, pra. Gjotë në mëjë. Kuqishëm. Gjotë në mëjë. Përja të trupin tamë si të pjusë të tamë. Unë ja, unë konë si u jetë. Pesë tjera. Gjotë në mëjë. Gjotë në mëjë. Se do mu lo, me ata. Qërë që të jetë, qërë të kush. Lirë, mu sa hapë. Gjotë në mëjë. Dhe ju një mëjë. Ja, se bon një mëjë shëmë një. E jemi ajo të jo. Mirë, dokor. E jemi ajo. Dokor. Që ku të kanë zemë drejtë, s'ki shajnë në njëmë. Pes tjera. Sa po atyre më? Lo, pes më. Pes. Mos dhe më të fondë. Banë shto be, ma vendohë shtu. Edhe të onë përda vedohën shtu. Banë më bëjë të se dhe më një mëti mu. Marna. Marna që shuaj, pasha që ta si e bashëm një mëftë. Të shti, si dhe më të po vjenëm? Pasha. Pasha që ta dhunë dhe një mëj. 5 vota, 5 vota, 5 vota, 5 vota, 3 vota. Pa, pa. Mare e këzash. Edhe ishola, po më dulem një kun më. Jo, të pa të bëjë dhe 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 të A di të shëshinje se ti kishë një e papjarë, e papërë, mos në dëmë të konë. Po s'kam hiun me dëmë të unë, dëmë të jemi në qërë mu. Jo, nuk në të dëmë të konë kërë, a shumë i sinë qërë. Unë atë, që ku kërë, që ku kërë, kam të një herë... Kërë, a shumë të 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 kërë. Jo, të me të pa me mu shëshdën. Kina më, hajtik.